Katër gabimet që bëni kur nisni një dietë dhe nuk ju lejojnë të humbisni peshë. Pjesëmarrësit e një studimi për rëndësinë e një diete dhe rutinën e vakteve humbën mesatarisht 3.1 kg. Pas 12 javësh. Ajo që është më e rëndësishme është se ata zvogluan rrezikun e tyre për diabet dhe sëmundje të zemrës. Të gjithë duhet të ndjekin një rutinë të ngrënies dhe të përmbahen zakoneve të shëndetshme, pa pasur nevojë të kufizohen në një lloj specifik të ushqimit. Ne kemi bashkuar një listë të këshillave që mund t'ju ndihmojnë të, të menaxhoni peshën tuaj pa u stresuar. Ja çfarë mund të bëni për të transformuar trupin tuaj. Pini 9 gota ujë në, uj në ditë. Para së gjithash duhet të pini një gotë ujë 30 minuta para ngronjes. Një pjesë e humbtimit që është kryer tregoi se kjo nxit humbjen e peshës me 44% për 3 muaj. Së dyti rekomandohet të keni 12 deri në 13 gota me ujë për burrat dhe 9 gota për gratë në ditë. Ky zakon ju mban të hidratuar dhe do t'ju ndihmojë të, të hiqni qafë toksinat që janë në miqtan kur përpiqemi të humbasim peshë. Për më tepër Kjo ju bën të ndjeheni më pak të uritur. Mos keni frik nga avokadot. Fasulet e zeza avokadot, brokoli, mollët dhe karotat, të gjitha kanë një përbërës të veçantë që quhet fibre të reçme. Nuk është vetëm mirë për të qëndruar në formë, por është e mirë edhe për shëndetin tuaj në përgjithësi. Zvoglon rrezikun e diabetit dhe sëmundjeve të zemrës. Një studim zbuloi se për çdo rritje me 10 gram të kësaj fibre, yndyra e trupit tuaj zvogëlohet me 3.7%. Rekomandohet të keni 25 deri në 38 gram në dit. Mos ulni për balë ushqimit të shfaqur në restorante. Duket e thjesht, por shumë prej nesh ndoshta nuk e praktikojnë këtë. Nëse do të uleni për para një torte të këndshme për një kohë të gjatë, dëshira juaj për ta pasur atë do të rritet. Është mirë të uleni me kuris në një restorant ose në një kafene, në mënyrë që të mos shikoni nga reshtat e pafund të artikujve të shishëm ushqimor. Merrni mjaftueshëm vitaminën D. Drita e diellit ka një efekt pozitiv në humbjen e peshës. Kjo ndodh për shkak të vitaminës D. Një studim tregoi se pas ndjekjes së 4659 grave për 4 vjet, nivelet më të larta të kësaj vitamine lidhen me më pak shtim në peshë. Në rast se nuk merrni rrezë dielli, ju mund të filloni të përdorni suplemente. Gjithashtu, të uleni i ashtë për 10-15 minuta të gjdo mëngjes mund të jetë shumë efektive. Kini një shumë lojshmëri të ushqimeve. Ne priremi të humbasim interesin për një aromë specifike. Kjo është arsyeja pse pasi ham një vakt të madh, kemi akoma një vend për ëmbëlsirë. Për të shpëtuar nga mbi-ngrënia është mirë të konsumoni pjesë të vogla të ushqimeve të ndryshme për një vakt. Kështu që mund të shijoni shije të ndryshme dhe nuk do të ndiheni super të ngopur, dhe është gjithmonë më mirë të përdorni një pjatë të vogël. Një shembull i mirë mund të jetë një mëngjes turk me shumë patate të vogla dhe një larmë ushqimesh.